dalin nga makina, do t'i flas. Jo, do t'i flas ajo mua. Si bon folia mua, që t'i fe mua në va? Vëmandja të ndëndës. Sot do të mësoj, si të ju në mua betë me një vajzë. Braqe, ke në një deti? Po t'kisha ideon Allah s'pagoja t'u 100 euro ora, po më thuaj që t'u bëjë. Are se më bërë rezil për 100 euro. Po si mos bërë rezil, ova, kemi 2 javë, s'kam zënë akoma dashur. Unë ditësh është, më besoja, ndjej, për shëmu, e ke përbalë një vajzë? Po. E vështronë atë, e vështronë thellë, gjatë, braqe. Po sa gjatë ose mos na ikën, ova? Po nuk sa është fri gjumë, braqe. Po qa ti bëjë? Për shëmu, dhe shikojnë që është tullur, e ke përbalë, po ndjesë cigaren. Do vesh, t'ja ndjesë si gjithë më menë, me qak makë, t'ndjesë cigaren. Po ne presurat nga kanë rogë me pirë cigare, kjo të pirë cigare, thot ova. Po vla, unë temë si zëdashur t'i thua shto veset. E ti si shpuna për kokë plakut. Lere, nuk prishemi bashkë, prishemi të kontratën, nuk duat zjatë e ma, t'lutem. E mbyllim këtu. E mbyllim këtu kontratë bashkë apo jo, po të me edhe njërë, ovla. Por e qa shikon, tani mu të flasë ty ti se që më shkon andeje, ovla. O, presor. Por e jem mirë pjasë jemi. E për këtë njës duhanin me drevë, jo me filtero për kokë plakut. Ej, ja ku është, lem tani të vive. Nuk jam më profesor jo, du t'i kësej legët kokër me kokër dhe me vajzën mërën vetë. Për kokë plakus nuk të gjithë? Ja, ja, ja. Jo, nuk duhet kjo. O, por isë se si jemi fëmi tani, du t'ja be legët e gjirës. Jo, nuk i dua legët, jo, jo. Legët e gjirës ma, jo. Nuk i dua legët, nuk i dua, jo. Lërë të ullët si fillim, lërë të ratohet, pas taj do vesh t'i kërkosh Instagramin, braqë. E, ure, do vesh. E, me stile, ure, birin a kina. I bjen a kina? Nga kina. Ure. O më të ra, qa bën? Si e? Mirë, mirë, ti? Desha... Ke qëndo një në këtë ti në... Në mu i thoja... A pra qita, ku? Kino, re. Ke qëndo një në kin ti? Unë, në kin? Jo, asë njerë. Si që në kin? Qëne unë me kinën më rëqënë. Që futa ku ndravajt i e kotë, më falë, se kisha më ndirë, më falë, sa të fleshtë. Më falë, e? O, qune, qune. Mi që që ujtë, luta. Direkt, tani, do si e kamë. Ola, po qa kine e thua, ku e ke parti që ka e që në Kina? Ola, të thasht i biesh në Kina, jo ta pyetësh është në Kina, po jo. Gjithse si i këmeri numërin e telefoni, ti, ej. Me stil, ore. Ure, me stil, ose të kërkoj direktu, qa e mund. O, më dra. Pa. E ke parë filmi me dedën ti? Deda... A i që lidhë ato telat e telefonit në shtylla? Të telefonit, bravo. Po e kam parë, më e kam parë. Do me apësh numërin? Jo, më vjen keqë. Se kam numërin e dedës, se do t'a jepja. Se pas ke numërin e dedës? Ja, ja. Do t'ja gjenë numërin e dedës, unë dajmë. Më falë, e se janë gatë roba, ore, se ka nëmën e djetë, së qamë... Atës ishe në ujtë të lutëm, se u fava... Po, direkta, në vla, po se ka nëmën e djetë, së qamë, bjem lekët për kokë plakut. Bjem lekët, nuk do të anë... Në digjo mua se ti e pykë. Ha, vla. Po e provoj dhe njerë për herë të fundit. Ha. Në digjo, do vesh t'i bësh një poezi. Në digjo një dhe ju në dzënës. Sa pika shi uran mi shelsh, dhe unë për ty se shëndjeva mal. Jetojmë të dy në një qytet, rallë shihemi sa rallë. Iko se aron ti, iko, haj. Që daroj dy, resta të aron. Iko, braqe. Saral, shiem i saral. Po hamër e drejse, le nam gjithë kjo qunë. Ngele duke kopjuar, së të vjeni qik zdor nga vetja? Hamër, me qatë e provo shtarade? Ha? Me horoskopin? Apo me përmasat e belitim? Ha, pra mësuaj, me qa? Me qatë aprovoj me letrat greke, ha? Poezin, o braqe, poezin! Sa pika shi ura mbi qelsh, për ty befas ndjeva mal. Jetojmë të dy në një qytet, dhe... Dhe... Bravo, bravo, ure. Kur jeti më të rrasës të pjeda? Ndurës, ndurës, rri, kuri. Ndurës, e? Po, bra. A, shumë mërzit mua. E pëse mërzit e shtë, se rion durësa? Unë këtë tharini të dy në një qytet, i rion durës unë tiran. Shqide kemi në dy, më falë më të rasës, nuk e dhja për kokë të plakut. O vla. O qune, a do ma stilë shatë të shishën e ujtë, se vdi qa. O ta stilë tani, për kokë të plakut, bjem lekët. O vla, po bjem o lekët. O qune, nuk kam fajun që ti e toro, belo, nuk ka pyk. Unë do them, ti këndosh, ti thuash,
poezin, o, vla, si vazhdon... O, ja, ta shori në qytet, një sekundë, më po, një sekundë. Po, ishte poezi, jo të i natë kusht si qytet, ishte vajza. Hajde t'jap numrin, hajde. A, a, braqe. Do njatë ishtë numri? Po pra, a doj numrin e dedës? Me zore gjitha. E numrin e dedës desha. Po, hapra më, na, shikoj. Një sekundë, mos forse, mos është me njerës. Okej. Po të bje telefoni edhe ty. Është numri, është numri. Më dha numri për kohë klavit. Uuuu, po erdi dita e braqe, së hovë lezer. Më mëra, pëse dija me... Dë gjo këtu, dë gjo këtu. Mos u merë me këta presorat e ku e di unë Instagramit e Google. Janë jashtë mode a thamëre, kanë dalë nga tregu. Beso në vetën tate. Ti vetë ja dole dërë tani. Aja dole vetë. Qësë hyrë në punë, more? Dë gjo mua, beso në vetë, se je gjithë kjo djallë, mashallah. Po s'kam besimu këtu qështja. Qa do të cilë tani? Jo, hika se kam një takim, jo kam një punë shumë të rëndësishme. Dë gjo, më shkruaj dhe takojme në darkë për një godë verë. Regu, qa. E gjata po jo një godë verë, dhe për kod të plaku, dore. Qa është kjo mua betë, Allah? Ajo super femër miret me këtë toro bela. O, e, hajde qik tupje. Vjem qik lepte mja që kanë dy javën këtu e tiki se zura vetë së nasur e ti, vla. O, zotri, më gjo mua, nuk jam rastësisht në ku jam këtu sot. Kam bërë një thes me shkollë, kam bërë 2 vjetë shkollë, 3 vjetë shkollë të lartë, e 2 vjetë master, në braqe. Ere, 2 vjetë master. Nuk jam rastësisht në këtu, braqe. 2 vjetë master e more me lekte mija ti, o, presor Fationi, po ik shiko alin të ndo. Braqe, e, braqe.